Kjo video është për të gjithë ju që më keni shkruar në Facebook, në Instagram, në TikTok, në YouTube, kudo dhe keni lënë ditën e lindjes, sepse në një video më parë, në datën 1 shkurt, kisha vënë video dhe thash që ku i thoni ju gënjeshtra vetes tuaja dhe cila është e vërteta juaj. Dhe ju jam mirënjohëse për gjithë kujdesin, për gjithë ato komentet që keni lënë atë ditën e lindjes dhe në pamundësi që t'ju përgjigjem të gjithëve, po e bëj këtë video dhe ruajeni dhe bëheni si ushtrim për veten tuaj. Shkruajeni në bazë të ditëlindjes tuaj ku i thoni gënjeshtra vetes tuaj dhe kush është e vërteta juaj. Dhe më pas shikoni pse ja thoni këtë gënjeshtrën vetes tuaj, çfarë fitoni dhe çfarë humbisni. Dhe do t'ju jap dhe unë nëse video do kemi mundësi dhe shembullin tim, sepse dhe unë jam njeri dhe unë deri tani thosha vetes gënjeshtra. Pse? Sepse nuk duam të humbasim njerëzit, kemi ardhur se i braktisim dhe çfarë bëjmë? Braktisim veten tonë. Por ka zgjidhje, në radhë të parë shikoje, dëgjoje, mbaj shënim, shikoj çfarë fshihet poshtë atyre dhe nëse do, mund të më shkruash mesazh në telefonin 0030 699 321 46 37 në Viber, WhatsApp dhe Telegram. Që të mundeni në qoftë se dëshironi të merrni programin 21 ditor për të balancuar gënjeshtrën tuaj dhe të lidheni me të vërtetën tuaj. Sepse mbrapa çdo gjëje ka diçka që fshihet. Le të dëgjojmë tani çfarë është për çdo person nga ju. Atëherë, kush është lindur në datën 1 të çdo muaji, gënjeshtra që i thua vetes tënde është duhet të jem i gjithmonë i fortë e fortë. E vërteta është ke të drejtë të lodhesh dhe të kërkosh mbështetje. Shënoje dhe kërkoje pse ti nuk kërkon ndihmë dhe mbështetje, se do të jesh i fortë. Kur do të jesh i fortë, çfarë fiton? Po ja u them që ta kuptoni. Personat që janë lindur në çdo datë të 2 të çdo muaji. E vërteta, gënjeshtra që i thua vetes është nëse jam i butë, do të më shkelin. E vërteta është butësia juaj është fuqi dhe jo dobësi. Dhe shikoj pse je agresiv ti datës 2. Gënjeshtra e personave që janë lindur në datën 3 është duhet të jem gjithmonë i gëzuar që të më duan të tjerët. Dhe vërteta, edhe dhimbja jote meriton, ka vend. 4. Vlera ime vjen vetëm nga puna dhe sakrifica. E vërteta jote është ti ke vlerë edhe kur pushon. Dhe bëja pyetjen vetes, pse nuk pushoj? Pse vetëm sakrifikoj? Personat e lindur në datën 5, liria do të vijë kur të ik nga gjithçka, do të thënë ti bën ndërprerjen nga të gjitha gjërat dhe futesh në depresion. E vërteta, liria fillon brenda teje. 6. Jam përgjegjës për lumturinë e të tjerëve. E vërteta, secili mban barrën e vet. 7. Duhet të kuptoj gjithçka para se të jetoj. E vërteta, jeta nuk pret analiza, por jetoje e ka fjalën. 8. Vlera ime matet me suksesin dhe paranë. Sa më shumë vlera të kem dhe sukses, aq më shumë kam vlerë. Kjo është gënjeshtra. E vërteta, shpirti yt nuk ka çmim, se ne flasim për shpirtin, Personat e lindur në datën 9, e vërtet gënjeshtra e tyre që i thoni vetes është duhet të shpëtoj të gjithë dhe e vërteta nuk je këtu për të flijuar. Personat e lindur në datën 10, gënjeshtra e tyre është duhet të kem gjithmonë kontroll. Jeni persona që jeni në kontroll. E vërteta është
Dorëzimi sjell paqe. Kur ti të lejosh veten të dorëzohesh, atëherë do vi paqja. Kush është lindur në datën 11? Askush nuk më kupton vërtet. E vërteta është, fillo ti të kuptosh veten tënde. Nuk është vetëm e thënë, po janë dhe ushtrime që mundesh të dalësh nga kjo. Personat e lindur në datën 12, vuajtja më bën më shpirtërore. E vërteta, gëzimi është po aq shpirtëror. 13, diçka nuk shkon mirë me mua. E vërteta, po rilind jo po prishet. Do të thënë, çdo gjë që ndodh tek ty nuk bëhet për keq, por bëhet për të mirën tënde. 14. Personat e lindur në datën 14. Nëse ndalem, gjithçka bie. E vërteta është, universi mban më shumë se sa mendon ti. Do të thënë, mos merr barrën e të tjerëve. 15. Duhet të më zgjedhin që të vlej. E vërteta është, ti zgjidh veten. Fillo të zgjedhësh veten, jo të tjerët. Them dhe 16. Dashuria gjithmonë dhem. Ti ke problem me dashurinë, dhe e vërteta është ajo që dhem nuk është dashuri. Do të thënë është dhimbje. Dashuria nuk dhem, thjesht është. Më ndiqni tek videoja e dytë që do bëhet për personat e lindur nga data 16 dhe deri në 31 të çdo muaji.